Një banor i Durrësit ka denoncuar situatën e rrezikshme që ka të bëjë me shtyllët e energjisë elektrike në qytet, duke theksuar se tensioni i lartë në tokë në Volga po shkakton rrezik për jetën e qytetarëve. Ndër të tjera i shkruan: tensioni i lartë për tokë në Volga Durrës, pastaj bien njerëzit në rrymë elektrike, komplet jashtë standardeve teknike, papranueshme kjo gjendje. Shkruan banori i Durrësit duke kërkuar ndërhyrje urgjente për rregullimin e situatës, e cila sipas tij është tepër e rrezikshme. Pak ditë më parë, si pasojë një shtylle elektrike jashtë standardit teknik, humbi jetën 42 vjeçari Bardhyr Kaloshi. Shtylla dëmtuar dhe përmbytja në Durrës kanë bërë që Kaloshi të bie në kontakt me rrymën elektrike, duke marrë goditjen fatale nga kurrenti. Ky incident tragjik ka theksuar edhe më shumë rrezikun e vazhdueshëm nga infrastruktura e energjisë elektrike, e cila është jashtë çdo standardi sigurie. Ndërkohë, situata në Durrës, konkretisht në Volga, vijon të mbetet kritike. Shtyllat dhe telat e energjisë janë ende jashtë standardeve dhe asnjë mas nuk është marrë për përmirësimin e gjendjes. Dhe ky incident tragjik ndodhi për shkak të mosreagimit të institucioneve përkatëse, si OSHE e Enea Karakacit dhe Bashkia Durrës në drejtim të Emiriana Sakos, nuk ka pasur asnjë ndërhyrje për të parandaluar këto rreziqe.